Skena politike në Kosovë sapo ka hyrë në një ngërç total. Një votim kyç në kuvend dështoi dhe tani askush nuk e di se çfarë vjen më pas. Le t'i hedhim një sy se si ndodhi e gjitha kjo dhe çfarë do të thotë për të ardhmen e vendit. Gjithçka, por absolutisht gjithçka varej nga ky numër, 61. Ky ishte numri magjik, votat e nevojshme për të formuar qeverinë e re dhe për t'i dhënë fund këtij bllokimi politik që ka zgjatur me muaj. Dhe ja realiteti, 56. Vetëm 56 vota. Propozimi i Albin Kurtit mbeti 5 vota larg. Dhe kjo, duhet ta themi, nuk ishte thjesht një humbje ngushtë, ishte një sinal i fortë, i qartë që i gjithë plani kishte dështuar. Pra, e zeza mbi të bardhë, përpjekja për të formuar qeverinë e re e udhëhequr nga Albin Kurti u refuzua zyrtarisht. Ky dështim e ka zhytur Kosovën në një pasiguri totale dhe tani të gjitha opsionet janë sërish në tryezë. Hajde t'i shohim shifrat pak më nga afër. Kemi 56 vota pro, 52 kundër dhe 4 abstenime. Po, teknikisht mungonin vetëm 5 vota. Por në politik, një diferencë e tillë është sa një humner. Kjo tregon qartë se sa të thella janë dasit në parlament dhe pse një kompromis ishte praktikisht i pamundur. Dhe për ta bërë gjithçka zyrtare, erdhën fjalët e kryetarit të kuvendit, Dimalt Basha. Ai tha: "Kuvendi nuk e zgjodhi qeverinë. Përgjegjësia kalon te presidenti Osmani. Ky është momenti kyç. Tani, përgjegjësia është diku tjetër dhe ora kushtetuese sapo ka filluar të diktakojë." Mirë, por si arritëm deri këtu? Pse dështoi ky votim? Ishte thjesht një dështim apo ndoshta një lëvizje llogaritur nga vetë Albin Kurti? Le të kthehemi pak pas. Gjithçka nisi me zgjedhjet. Lëvizja vetëvendosje e Kurtit doli partia e parë fituese. Kjo i dha atij të drejtën, mandatin për të formuar qeverinë. Por, dhe ky është një por i madh, ata nuk kishin shumicën absolute. Për të qeverisur, u duhej patjetër një partner koalicioni. Dhe ja si e shpjegoi vetë Kurti situatën, madje para se të niste votimi. Ai në thelb tha: "I ofruam të gjithëve bashkëpunim, por askush nuk pranoi. Tani rrezikojmë të shkojmë në zgjedhje të reja." Kjo nuk ishte thjesht një pranim i humbjes, apo jo? Ishte një lëvizje strategjike. Po i thoshte opozitës: "Ose më votoni, ose ju jeni përgjegjës për zgjedhjet e reja." Dhe pikërisht këtu e kemi thelbin e gjithë konfliktit. Në njërin anë, Kurti thot: "Unë u përpoqa, por ata më refuzuan." Në anën tjetër, opozita thot: "Ishte arroganca e tij që e bëri bashkëpunimin të pamundur." Dy versione krejtësisht të ndryshme të së njëjtës histori. Dhe kjo shpjegon pse gjithçka u bllokua. Tani, le të kthejmë medaljen nga ana tjetër. Le të shohim se si u ndërtua ky mur rezistence nga opozita. Lideri i LDK-s, Lumir Abdiqiku, ishte shumë i qartë. Fjalët e tij shprehin një frustrim të madh. Ai tha: "Për 8 muaj e keni mbajtur Kosovën të bllokuar. Tani mateni veten me numra." Pra, mesazhi ishte mjaft me fjalë, përballuar me realitetin e votave. Me Ramush Haradinajin e AK-se, kritika u bë edhe më e ashpër, madje personale. Ai përdori një gjuhë jashtëzakonisht të rëndë, duke akuzuar Kurtin se është produkt i luftës hibride të armiqve tanë. Kjo tregon se sa thellë ka shkuar armiqësia politike. Dhe në fund Memri Krasniqi i PDK se përmblodhi qëndrimin e opozitës, ai tha se problemi nuk ishte me votuesit, por me sjelljen e liderit, fjalët kyçe, arrogancë dhe thyerje besimi. Pra, e shohim qartë, të 3 partitë kryesore opozitare ishin në një linjë të përbashkët kundër Kurti. Okej, pra votimi dështoi, akuzat u hodhën nga të gjitha anët. Pyetja që shtrohet tani është çfarë ndodh më pas? Si dilet nga ky ngërç? Tani loja kalon nga debati politik tek hapat strikt kushtetues. Kushtetuta është shumë e qartë këtu. Hapi i parë, presidenti Osmani ka 10 ditë kohë për të konsultuar me të gjitha partitë. Hapi i dytë, pas konsultimeve, ajo mund t'ja jap mandatin një kandidati tjetër. Dhe hapi i tretë, nëse edhe kjo përpjekje e dytë dështon, atëherë vetmja rrugdalje është shpërndarja e kuvendit dhe zgjedhje të reja brenda 40 ditësh. Mirë po, edhe pse këto janë hapat formal, realiteti politik në terren na tregon se njëri nga këto skenar është pothuajse i pashmangshëm. Dhe ja ku vjen lajmi vendimtar. Lideri i partisë së dytë më të madhe, Memri Krasniqi i PDK-s, ka dalë dhe ka thënë se ai nuk do tentoj fare të formojë qeveri.
Kjo praktikisht ja mbyll derën çdo alternative tjetër. Deklarata e tij ishte prerë. Ai tha, nëse nafton presidentja, do t'i them jo. Duhet të shkojmë në zgjedhje të parakoshme sa më parë. Kur partia e dytë më e madhe thot diçka të tillë, atëherë është pothuajse e sigurt se vendi do t'u drejtohet sërish kutive të votimit. Edhe kështu, rrethi mbyllet. Pasi politikanët nuk gjetën dot një zgjidhje në kuvend, topi duket se po u kthehet sërish votuesve. Por pyetja e madhe mbetet: a do të sjellë një palë zgjedhje të reja një rezultat ndryshe, apo thjesht do ta thellojë edhe më shumë këtë ngërç politik ku ndodhet Kosova?